Një vajzë ka rënë nga banesat në Lagjën Dardania, saksisht përballë shkollës Gjemail Mustafa. Lajmi është konfirmuar nga zëdhënësja policisë Flora Ameti, e cila ka thënë se kanë marrë informatën se një vajzë rreth moshës 34 vjeçare ka rënë nga njëri kat i ndërtesës në Lagjën Dardania. Ameti ka shtuar se në vend të ngjarjes ka dalë policia dhe ekipi mjekësor, të cilët kanë konstatuar vdekjen e viktimës. Bashkimi i sindikatave të pavarura të Kosovës, përmes një konference për media, ka shprehur shqetësimin e tyre lidhur me vendimin e Kecit për mbylljen e departamentit të projekteve në operim, me çrasin janë larguar rreth 100 punëtor nga puna. Në këtë konferencë u tha se punëtorët kanë pasur kontrata të përhershme të punës dhe se atyre u është bërë padrejtësi. Kryetari i FSPS Hysni Gashi tha se largimi punëtorëve është i paligjshëm dhe përbën shkelje të kushtetutës. Kryetari i LSDM-s Zoran Zaev, i shoqëruar nga nën kryetarja Radmila Shekerinska, dje është takuar me shefin e delegacionit të Bashkimit Evropian në Maqedoni, Samuel Zhbogar. Gjatë fjalës së tij, Zaev ka thënë se zgjedhjet e vjetorit, të cilat sipas tij do të jenë të lira dhe demokratike, do t'i japin fund krizës politike në vend. Gjermania dhe Franca angulin këmbë në takimin e ministrave të mbrojtjes për më shumë bashkëpunim, por Britania e Madhe kërcënon pavarësisht largimit nga BE-ja me bllokadë. Pas referendumit për Brexitin, Parisi dhe Berlini shohin një mundësi të re për një mbrojtje të fortë evropiane që konsiderojnë si shqetësim të qytetarëve dhe një rrugë për përparimin e bashkimit evropian. Më nëntetor, Lorikcana dhe zyrtarisht do të përshëndetet nga kombëtaria e Shqipërisë në futboll. Federata Shqiptare e Futbollit është duke punuar tashmë për organizimin e ceremonisë përshëndetëse për kapitenin shumëvjeçar. Është premtuar një ceremoni speciale përmes së cilës synohet të nderohet kontributi i madh i Canës për imazhin e kombëtares. Për këto dhe informacione të tjera, klikoni gazetën online parotlla.net.